Përshëndetje shikues të nderuar të Klan Kosovës. Mbase keni pritur që në këtë emision do të shihni politikan kosovar që do të flasin për demarkacionin, vizitën e udhëhecve të BE-s apo për liberalizimin e vizave. Por jo. Sonte në studion e zonës debatit me mua është Gent Cakaj. Gentin e një që nga mosha 15 vjeçare. Atëherë më kishte sjellë një shkrim politik për zhvillimet rreth negociatave të Vienës. Në fillim nuk isha i bindur se një djalosh që në atë moshë kishte kapacitet ta shkruante ose të shkruante një shkrim me qëndrime dhe artikulim të atill. Megjithatë ai insistoi dhe më sillte edhe artikuj tjerë. Pas bisedave me të, u binda që Genti është vetë autori teksteve të dorëzuara dhe pa ta marrë vendim që artikujt e tij të botoheshin. Ai vazhdon të shkruante vetëm dhe për deri në moshën 17 vjeçare, herë në letrat e lexuesve, herë në disa opinione, Genti ka qenë autori i shkrimit të tij. Dhe deri në moshën 17 vjeçare ka bërë po të njëjtën gjë, kur u tërhoq nga jeta publike një fëmijë i medije të veçantë. Qëndroi larg debateve publike dhe jashtë medjave në përgjithësi. Dhe kush është Gent Cakaj që është mësafir i sëndëm në zonë e debatit? A i ka mbaruar dy fakultete njëkosisht, fakultetin filozofik dhe juridik në Universitetin e Prishtinës. Ka përfunduar tri magistratura për tri vjetë, të pare në filozofi në Universitetin e Luvenit, të dyte në shkenca politike në Universitetin e Evropës Qendrore në Budapest, të treten në metafizik dhe filozofi të religionit në Universitetin e Luvenit. Ndërko, vijan studimet e doktoraturës në idealizmin klasik gjerman. Gent Cakaj sonte vjen në cilësinë e këshilltarit diplomatik të kryeministit të Shqipërisë Edi Rama, por edhe si pedagog në Universitetin Evropian Tiranës dhe drejtor ekzekutiv i Institutit Kompas. Me Gentin sonte nuk do të flasim për abstrakcione filozofike, as për thellësi metafizike dhe argumente ontologjike, por për tema konkrete politike, posaçërisht për ato që kanë të bëjnë me raportet mes Kosovës dhe Shqipërisë dhe Evropës dhe Kosovës për demarkacionin, gjykatën speciale, raportin me identitetin shqiptar dhe atij kosovar, rrugën tonë evropiane, ndikimin e Rusisë në Ballkan dhe demokracinë multietnike. Mirë po, para se të fillojmë një grumbuj pyetjesh, se pari do të shohim dy gjerime, respektive tri gjerime të shkuta, të ligjëratave të ti, njëra për Ismail Kadaren dhe tjetra për impaktin neuroshkencave në fushën e sistemeve kriminale. Dhe do shohim edhe një pjesë, një minutë, ku Genti në Lëvën shpallët, studenti më i mirë i në studimet postuniversitare. Regjia, nëse jeni gati të trijat të bëni gati dhe të japni publikut, pastaj shkoj me Gentin dhe me pyetjet për gjithë ato që e kemi ftuar Gentin, që për herë të parë është në një studio në Kosovë dhe natyrisht për herë të parë i paraqitet publikut me një ide që besoj do t'jeni gjithë befasuar. Shkojmë me tri videot për Gentin. For our students that stand here today in historic Castle of Arenberg and celebrate this moment, this is not just an inauguration of success. It is also, it brings our attention to what this scholarship is about and the call of the responsibility it brings forth. And yes, Professor, we are not going to disappoint you, because we will make sure that we will take the best of this heritage. I mean, this is the heritage, like the Leuven is the place like beyond the future, because this is the place where Moore's Utopia was first published. And we are ready to anticipate the future with knowledge, commitment, and passion. So we will take the best of this heritage, the best of this culture, the best of these exceptional opportunities that we have been given, and we will be respected ambassadors of this institution. For making possible for us to be part of this institution and also
to share the pride of being part of this tremendous history, we must thank you with infinite words of gratitude and appreciation. Thanks a lot for everything. Joaero po ashtu menon dhe me thonë që teoria e strukturave disipative në fizikë, e cila supozon që jo ekuilibri primordial mund të prodhoj rendin, është një formul shpresë dhënëse në interpretimin e vetijës. Ideja është që, dhe me thonë, të bazu kështu në termodinamikën jo lineare, specifikat kaotike, gradualisht fillojnë dhe shfoqin veti të vetë organizimit, dhe kështu dhe me thonë, nga jo rendi, fillon mu etablu, dhe me thonë, mekanizmi i vetë regullimit. Nëse kjo teori qëndron, pataj atër vedia mund të interpretohet si kur pika kulmore e kapacitetit vetë regulativ të qenjes njërzore, e cila po ashtu mund të më spjegu në përmes prirjeve, në thonë në përmes gjenezës materiale dhe në thonë të prirjeve të sfali. Ekcesi prej materjes, do këto e shuj materializmi anomalik, për faktin që e mërë të mirëqim premisën elementare të materializmi që gjithë shka është materiale, por po ashtu thotë që disa fenomene materiale i rezistojnë funksionimit në anë ligjeve universale. Edhe nëse kjo premisë qëndron, do të thonë po ashtu perspektiva e lirisë njerëzore mund të sqegohet në mënyrë të ngjashme. Krejt këto do të thonë evidenca shkencore dhe interpretimet që vijnë, në farë formë më një javë Davidsoni drejt të teoria e tij anomalizmit monist, i cili thotë do të thonë që mental events, ngjarjet mentale si veprime të qëllimshme, në fakt vijnë nga struktura primordiale dhe rregullume materjes. Vëllimet e gjaftosis, po i referohem rilindjes, ku Kadare flet për një personalitet i cili punon si kur kamarjer në lokalet e Tiranës e moderuar të pas luftës. Aty, mes tjerash, shfaqen njerëzit e prapambetur, cilat janë, cilët ende nuk janë shkëputur nga bota e zakoneve, bëjnë martesa të paracaktuara, dhe në fakt shfaqen me veshje që më nuk korrespondojnë me trendet e Tiranës moderne. Protagonisti i librit shfaqet i dëshpëruar, lëm punën dhe hap një konflikt të hapur me autoritetet e lokalit, duke argumentuar se kjo është në shpërputhje me mësimet e marksizmit. Teksa endet në përshkrimet e sipas përshkrimeve të Kadares, pa qëllim në rrugët e Tiranës, me një moment ai thot, po pse unë nuk shkoj me sqaruar rastin tem të partia dhe të rrëfehem personalisht për atë që ka ndodhur. Dhe cila është poenta që kritikat që i adresojmë ndaj partisë janë gjak nxehta dhe të ngutshme, krejtësisht irracionale dhe na shkojmë te partia kur na kap gjak ftohtësia. Atëherë racionaliteti njerëzor dhe autoriteti i partisë qëndrojnë në një korrelacion të pandashëm. Nxaka, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se u gjej. Faleminderit për ftesën dhe mundësinë e dhënë. Me që kemi shumë çështje për diskutuar, për fillojmë me aktualitetin politik. Nuk, edhe në fillim thashë, nuk do merrem me temat të rënda dhe diskursin tënd, për arsye se po ju drejtohem me hallet e njerëzve, ose po ju drejtohem me halleve të njerëzve, dhe njerëzit do të binden se je shumë in edhe shumë i afërt edhe me temat që do të diskutojmë sonte. Atëherë, tema parë ka të bëjë me demarkacionin me Malin e Zi, që pritej të votoj dje, por u shty edhe për një javë tjetër. Ka 3 vjet që shtyhet. Sipas teje, a ka mundur të zgjidhet ndryshe i gjithë ky komplikim i procesit të demarkacionit me Malin e Zi? Po paradoksalisht u zhvendosi aty diskursi filozofik me një temë kaq konkrete, duket një përvojë mjaft traumatike, meqense po folim për një proces shumë konkret politik, edhe që nuk korrespondon kështu me fokusin tim shkollor. Çdo qoftë, unë po mundohem të elaboroj dhe sot diskutoj krejtësisht lirshëm për temat politike dhe të prekshme që prekin Kosovën, Shqipërinë dhe rajonin përgjithësi. Sa i përket demarkacionit me Malin e Zi, kjo është një temë që 3 vjet rëndon mi publikun kosovar edhe institucionet e Kosovës në përgjithësi. Mendoj që përgjatë gjithë kësaj periudhe, në këtë trajektore kohore, në këtë hark zhvillimeve, çështja e demarkacionit shpërfaq një seri të defekteve strukturore të institucioneve edhe sektorëve vital të shoqërisë kosovare. E para dëshmon një defekt shumë serioz në komunikim publik dhe mungesë leadershipit politik. Qeveria paraprake, kur pat shpalos pozicionin e vet vis-a-vis demarkacionit, ka pas një pozicion relativisht
të pat, të i, publikisht jo të mirë artikuluar dhe ka pas ma shumë folklor se sa shkendë dhe ma shumë antagonizm politik se sa tendenca për me informu publikun. Shumica njerëzve që tash mos të përmendim emra, kanë qenë të angazhum në justifikim të demarkacionit, kanë qenë figurat të cilat nuk janë kompetente, të flasin profesionalisht për atë çështje dhe të cilat nuk e kanë pas kredibilitetin e mjaftushëm. Ke fjalën për komisionin? Jo, po flas për agjentët politik të koalicionit paraprak në mbrojtje të procesi. Kështu që besoj që komponenta e komunikimit publik ka qenë skajshmërisht problematike, me qenë se nuk e ka adresu, dhe më thonë nuk ka qenë mjaftushëm transparente, dhe nuk e ka adresu në nivelin e duhur çështjen e demarkimit. Po ashtu, dëshmon munges leadershipi politik, për shkak se një lider politik i asaj kohe, që ndonë se ka preferu të qëndron në pozicionin e dytë, i është dosh një vjet e gjysë që të ketë një pozicion pa ekuivoke rreth kësaj çështje. Figurat politike mund të jenë tepër agjile, intuitive e inteligjente në prapavi, por megjithatë sfida është që në momente të caktuara dhe në epizoda kapitale politike të kenë pozicione të qarta dhe pa ekuivoke qarshi proceseve që iniciojnë. Mirë, kjo është mendoj, kjo është që kjo i ka kontribuar përgjithsisht, kjo i ka kontribuar përgjithsisht konfuzionit publik, edhe po ashtu disavantazhet qeveritare raport me projektin e vet. Komponenta e dytë dhe defekti i dytë që zbulon ky proces është çështja e mënyrës qysh është legjitimuar demarkacioni sikur ka uzën Kosovë. Kosova nuk e ka demarkacionin e parë me malin e zi. Ne kemi kryer një demarkacion ndërshtetënor me Maqedoninë në Double D. Dhe atje kemi trashëguar një marrëveshje e cila ka qenë midis Serbisë edhe Maqedonisë. Në fakt, në terma real, ajo është tepër ngarkesë më e rëndë në sovranitetin e Kosovës se sa marrëveshja me demarkacionin e Serbisë, me malin e zi. Me qenë se në atë botë ka pas preokupime më të mëdha politike dhe demarkacioni nuk u kon aset opozitar, atëherë kjo çështje ka kalu krejtësisht në heshtje. Unë tash nuk po them që me qenë se kemi pas një defekt dikur, ne duhet vazhdojmë me ciklin e defekteve, por po them që konteksti politik dhe mënyra që është legjitimu kjo sikur kauz, është mjaft indikative për sa e ekspozushme, lehtësisht e ekspozushme, është shoqëria kosovare në raport me kauza te për të dyshimta të faktorëve opozitar. Komponenti i tretë, që menoj dhe këto, po buam krejtësisht i qartë, me qenë se konsideroj që është skajshmërisht problematike fakti që edhe shoqënia kosovare, edhe institucionet publike nuk e kanë pas kurajën të flasin pa rezerva dhe të flasin pa ambivalenca drejt për drejt për këtë çështje. Kjo i bie që janë friksuar apo çka? Tash po dalë edhe aty. Komponenta e tretë është fakti që për një çështje krejtësisht teknike, ne kemi prodhuar një ngarkesë politike në kohën kur kemi pas çështje tepër mas sensitive politike. Kosova ka pas sfidë themelimin e ushtrisë, bisedimet me Serbinë, gjykatën speciale, asociacionin e komunave sërbe, shtrirjen e sovranitetit në territorin e vetë, dhe ne tashmë kemi kriju një temë e cila e ka vendosë Kosovën në pozicion tepër problematik, edhe në raport me faktorin ndërkombëtar, po edhe i ka theksu polarizimet mrena. Dhe kjo kallëzon mjaftueshëm për përgjegjësinë e faktorit kosovar, e faktorëve politikë në Kosovë, karshi temave nacionale. Komponenta e katërt që mendoj që e zbulon çështja dhe trajtimi i demarkacionit në përgjithësi, është mënyra diskursi i cili është përdorur në parlament prej partive të caktuara politike, po edhe performanca kurorëzimi i punës së komisionit të ri. Personalisht, nuk kam qenë as pak i bindur me punën e komisionit të ri, por unë nuk du kështu të dalë tash në rol të geografit brenda NATO-s dhe të konstatoj ku është kufiri. Me atë sa e kam kuptuar logjikën e komisionit paraprak, gjithçka ka qenë konsistente me formulën dhe obligimet ndërkombëtare që kanë qenë që kufini i Kosovës përcaktohet me linjat e vitit 31 dhjetor 88, marrëveshjen e Kumanovës dhe paketën e Atisarit. Kosova pi kushtetutës të vitit 74, miratimi të ligjit për organizim territorial, kufiri i saj është përcaktuar sikur kufi i komunave. Demarkacioni paraprak që ka qenë, në fakt, domethënë
ka ndodhur një zhvendosje prej vijës parë të demarkacionit të gjilloset në nivel administrativ dhe këtu është në linja administrative kadastrale ku është ka dhe kjo është gjeneza kryesore e konfuzionit aktual publik. Çështja është që në këtë linjë ligjore të interpretimit unë nuk kam pa diçka problematike në mënyrën qysh u trajtu, dhe kjo nuk u adresu kur. Dhe kjo është problem edhe më i thellë, me qenë se është prej reformave kadastrale të viteve 60 dhe shkon tutje. Absolutisht publiku nuk ka qenë informuar për këto procese juridike edhe për këto zhvillime praktike në teren për faktin që ka pas një zhvendosje prej 75-të së tutje në kufinin administrativ të Kosovës dhe Kosova ka pas ekzistencë sikur subjekt juridik vetëm prej vitit 74 dhe 89, dhe kjo ka qenë referenca kryesore mbi të cilën është etabluar shtetësia e Kosovës. Edhe mbi të cilën e justifikon edhe Velleri me qenë se kjo ka qenë kur ajo ka pas autonominë, subjektivitetin e vet politik dhe ka ekzistuar si kur entitet juridik. Po megjithatë, unë nuk mirëm nëse kufini objektivisht duhet të lartësohet në kullën e zhlebit ose në çakor. Problemi është dikun tjetër. Që na në kuvend Kosovës, një deputet dhe jo një deputet me peshë minore, delë thot jemi në gjendje lufte, por nuk e kemi shpallë në kuvend, sepse teritoret e Kosovës tashmë janë okupuar. Dhe menoj që kjo gjuhë e panikës, në fakt i ka kontribu një kulturët te për destruktive sociale, por që nuk e rëspodon asgjë me realitetin politik. I njëti deputet delë thot që interesi i malit zi, është mirën majat e larta që në rast sulmit eventual të Kosovës të ketë avantazh strategjik. Po flasim për malin e zi, i cili është pjesë e NATO-s dhe që paraqet një aset prej më tepër se 270 kilometra vijëdetare në Adriatik. Dhe në termat hardware-it ushtarak, mali i zi nuk paraqet diçka për NATO-n, por se është mjaft indikative tensioni NATO-Rusi dhe i cili ka qenë pranishëm në malin e zi, dhe kjo kallëzon diçka për rëndësin strategjike të malit zi. Dhe unë nuk besoj që një shtet i NATO-s mundet me pas interesa strategjike në qakor dhe me sulmu pimajave të malit që paraqesin ata. Por jemi të folë për një figurë të për të fuqishme politike në Kosovë. Në anën tjetër, ne e shohim epilogun e fundit Komisionit Ri. Dhe unë e kom qenë me disponim maksimal të shëtë gjithurat e tyre. Dhe një debat rrët 3 orë, është dosht me ngu një profesor i cili folë për narrativa historike, për rapsodi, ku ka qenë kufini, pa asë një referencë serioze juridike, është dosht me ngu me po harta të cilat kanë qenë të dizajnume për rastet luftës ku janë qendrat medicinale, ndërkohë që janë paraqitë si ku referenca katastrale, është dosht me ngu ligjerata qysh liberalizimi i vizave nuk mundet më kushzu me demarkacionin, me qenë se kjo është një kriteri pa drejt, ndërkohë që të gjithë kanë qenë të thirrur, bëj një egzaminim konciz, sistematik edhe rigoroz të linjës kufitare. Kjo nuk kallëzon thjesht inkompetencë. Ke pasur një interpretim të një profesori drejtës ndërkombëtare? Absolut, po tash nuk për shkak pozicionit, unë nuk du të referohem me emra, po du me shpërfaq një fenomen më të përgjithshëm. Kjo nuk tregon thjesht inkompetencë publike, për shkak se të gjithë Kosova, sikur shoqëni, ka mbet peng i një kauze e cila ka degeneru deri në akuzat të tradhtisë kombëtare për çështjen e kufinit. Dhe në epilogun e këtij procesi, ne në fund duhet të diskutojmë 3 orë gjëra në kuvend, të cilat nuk kanë kur gjo lidhje me vijnë kufitare. Dhe për mu, kjo ka qenë për keq ardhje, me qenë se kallëzon edhe diçka për atitudën publike të akterve të cilët kanë qenë pjesë e këti procesi dhe dizajnator të këti procesi. Dhe në fund, komponenta e fundit që shpërfaq mënyra që shtrajtu demarkacioni, është që ne jemi praktikisht te përvonë me këtë proces. Dhe në momentin që filloj dhe u kryu një konsenzus, i cili është gjithsesi për të mirë pritur, dhe nuk para që thjesht një inkonsistencë politike, për një gatishmërit pëllot që ne të lëvizim për para me qështjën e demarkacionit, për shkak se demarkacionit nuk është tjesht esencial për liberalizimin e vizave. Dikush tha që këta pëdojnë me bo liberalizimin e vizave, për shkak se pëdojnë me shpëtu, me largu qytetarë, sepse anija po fundosën. Nuk është tjesht paraleli ashtu. Kosova ka interes strategjik të konsolidoj linjeneve teritoriale, të largoj një problem të vetë shkaktuar që 3 vjetë, dhe po ashtu të rikuperoj mardhonjën, mardhonja është rikuperume,
por që të vazhdoj raportin diplomatik me një shtet i cili përkundër problemeve të veta, përkundër faktit që veç për dy vota ka mujt me themelu qeverin dhe aktert e shteteve të ndryshme kanë ushtru presion enorm që të përmbyset raporti i forcave atje, për një komunitet që me cenzusin e vitit 2019 i ka rrëth 30%, 20% qytetarës sërb mrena, të cilë kanë lojalitet te për të diskutu shumë me institucionet atje, e ka njofë pavarësin e Kosovës. Malizia është NATO dhe qështja e Kosovës nuk i konvenon asë një kontest me ta. Kjo që thu ti, qështja e demonizacionet është një prallë. Qështja është që ne në mënyrë emergjente duhet tashmangim këtë qështje dhe të fokusomi në qështje tjera. Unë e kom padu me thonë listën e ligjeve tjera dhe jem absolutisht i hapur që dokumenti i fundit i komisionit tjetë referencë suplementare në korrigjim të mundshëm të linjës kufitare. Nuk është qështje të bëjmë egzaminim geografik këtu ku është kufini, për është qështja që kjo tem të konsumohet. Dhe në fund është një element te për indikativ. Kështu, shahisti i mirë nuk është ai i cili e ka aftësin të logaritë për para, nuk matët me aftësin e ti në potezat, në matjën e potezave të ardhshëm, sa matët me aftësin që ta rikonfiguroj lojën kur ai e bën gabimin. Dhe një studim i fundit e empirik që e lexova, shumica e shahistave që binë në presion në momentin kur e humbin i figurë, në fakt e humbin lojën një opse kanë humbë figurën, po për shkak të vetë fajsimit edhe gjendjes psikologjike që pason në momentin e gabimit. Për mu, lëvizjet e fundit, rikonfigurimi i lojës ka qenë mjaft inkurajus për faktin që kundërshtarët e demarkacionit dhe ata që e kanë bështet një verzion kanë gjetë një konsenzus. Dhe është tepër dekurajus fakti që faktor tjerë politikë në Kosovë dalin dhe tash më tepër se sa me procedimin e një qështje me rëndësi, mirën me fajsimin, me kapitalizimin politikë kësaj teme dhe me agendat e tyre të ofanzivës politike. Menoj që qytetarët e këti veni duhet të kultivojnë kauzat e tyre pavarësisht presioneve publike dhe keq informimeve të mundshme që vinë. Pra, pa kur fare ekuivoke dhe kushdo që mund të ketë rezerva, unë nuk pëndihe mirë që kjo keq është pytja e parë për mu, për shkak se unë do të kisha dashur që këto një teme t'ilë të kishë qenë tashme mbaruar, që është dje. Pozicioni jam nuk është që demarkacioni duhet mbaroj javën ardhshme, ajo është dashtë mbaroj para 3 vitesh. Mirë, po, me gjitha të demarkacioni është dashtë mbaroj para 3 vitesh, po këto 3 vite kanë qenë matë dëndshme pikrish përshka kësaj teme. Por, një tem tjetër e cila është e ranë gjithashtu, përveç demarkacionit, është edhe gjukata speciale. Për të flitet shumë, ka qasjet e ndryshme dhe droj për mënyrën e funksionimit dhe efekti negativ që do të ketë në imajin ndërkombëtar të Kosovës. Ju keni bërë një pun gati prej muajsh për gjykatën speciale, cila do të botohet liber pas pak ditësh me institutin tuaj. Dhe besoj që libri cili ka dikon rrëth 300 faqe, ka gjetje interesante, jo vetëm për gjykatën speciale, edhe për atë që quhet drejtësi e tranzicionit. Mirë, si fillim, cili është qëndrimi jëtë për gjykatën speciale? Ja, vlerësimi i gjykatës speciale në përgjithësi është i pashkëputshëm nga praktika e hetimeve dhe gjykimeve të krimeve të luftës në Kosovën veçanti. Në fakt, Kosova deri tash ka kalu në 6 krime të luftës të kryera në Kosovë, ju janë nështruar 6 instancave hetimore dhe gjykuese deri tash. Për tribunalit Hagës, i cili edhe me thonë prej në atëko Louis Arbor, që prej vitit 98, shfaq ga dishmërin e ti që hetimet e tribunalit Hagës të zgjerohen edhe në horizontin e luftës në Kosovë, dhe tendencave të tribunalit Hagës që depërtoj drejt për drejt në teren, sidomos pas masakrës Treqakut, po flasim për janar 99, po përshkak problemeve në bashkëpunim, kjo ka qene pa mundun dhe tribunali i Hagës efektivisht ka orë në teren të kry hetimet e para në 12 qërshor 1999. Kjo nuk do me thonë që ata nuk kam pas sigurim të evidencave për para në përmes mekanizmave tjerë, për kjo është një qështje tjetër. Ndërko, gjatë bombardimeve, në vitin 1999, jënë lëshua këtë akuzat e para për Miloševićin, Sajinovićin,
dhe gjithë linjën komanduset, presidentit të Jugoslavis, kryeministrit të Jugoslavis, kryeministrit të zëvendës kryeministrit Serbis, presidentit Serbis, komandantit ushtris edhe strukturave tjera të involvuara në krime lufte në Kosovë. Edhe kjo dhe me thonë përbën një moment këthese me qenë se për hertë par drejtësia ndërkomtare lëshën një vendim kunder presidentit të një shteti sovran. Këto ekzekutimi i këtyne vendimeve edhe arrestimi i tyne ka qeni pa mundun për shka këtë thonave të luftës, po qështja ka evoluar në vitin 2001. Për të qeni shkur dhe mësmi diskutu detaljet e vendimeve për shka këse mandej vendimet kanë ndryshu, akt akuzat jenë përditësu për shka këtë gjeturave të reja dhe krymet që jenë kry ndërko. Në sens, duhet të kemi parasysh diçka për jashtë Milutinovićin, i cili ka qenë në akt akuzën e Miloševićit, dhe Miloševići i cili për shka që kështu natyrore, për shka këtë vdekjes, është për jashtu prej kam pushu hetimet nda i ti. Krejt këta tjertë jënë dënu, do me thonë, për deportim masiv të 850.000 shqiptarve prej Kosovës, për krimet luftës, thyrjet konventës Gjenevës edhe thyrjet të zakoneve të luftës. Kjo ishë përfaq dy elemente. E para tregon që përgjegjësia, adresimi përgjegjësis që ka bo tribunalin dhe i Hagës në raport me Serbin, involvën jo thjesht faktor të izoluar dhe marginal, por në fakt involvën gjitha nivellet e përgjegjësis politike dhe militare në Serbi. Prej presidentit të Jugoslavis, të Serbis dhe nivelleve matë nolta ushtarake atje. Këndë në thonë është faktori parë. Komponenta e dytë që shfaqë kjo dhe që është tepër me rëndësi, është që këtu nuk kemi të bëj me abuzime individuale dhe ekcese të izolume, por me një ndërmarje të përbashkët të motivuar politikisht kriminalje ndaj një grupit të caktum etnik. Dhe kjo të me thonë, kjo element në përmbyllje të asaj qka kontribën tribunali i Hagës në vlerësimin e luftës Jugoslavi, është esencial për të definu raportin e agresorit me viktimen. Jënë dy rastet të mdoja, të cilat i ka adresu Tribunali i Hagës në raport me UÇK-n, që është rastin dhe i Fatmir Limës në vitin 2003 dhe mandej tutje. 2004. Dhe mandej kemi. Po përshka këse jënë në ridefinu akt akuzat dhe për shambull se Agi Murtezi është ljargu prej akt akuzës dhe kanë qenë dhe me thonë disa faktor tjerë. Mandej është edhe rasti Haradinaj, unë nuk për diskutoj specifikat juridike të cilit rast, për në sens, kur të ledzohen akt akuzat e të gjithve, jënë dy komponente me rëndësi. E para, edhe në akt akuza konfirmohet që pesha e tyre komanduse nuk ka qenë te pre madhe për shkakt natyres të organizimit të UÇK-s, dhe dyta është që të gjitha ta, dhe me thonë, akuzohen për abuzime marginale dhe të cilat nuk kanë lidhje me adresim me represion sistematik kunder një komuniteti etnik. Edhe dy denimet cilat egzistojnë si pjesë integrale e këtune dy dosjeve, në fakt e para në rastin e Limajt është drejtuar drejt një abuzimi me shqiptar etnik, dhe tjetra do me thonë po ashtu është përshkak një torture, një rrahje brutale që ka ndodhë me një fshat në Dugagjin. Kështu që këto dy komponente tregojnë që edhe nivelli i përgjegjësis komanduse, nuk ka qenë, do me thonë, abuzimi nuk ka qenë strukturalisht i komandum, po dhe në anën tjetër, në referencë krahasuse me qka ka ndodhë për Serbin, këto janë qështje minore. Kjo ndodhë, mandej, pishtatorit viti 2000, kemi një zhvendosje ku Tribunali Hagës merë vendime kooperu me UNMIK-un, përshka këse konsiderojnë që do të punojmë në dy terene paralele, përshka këse tribunali është tepër ngarkuar me shumë procese gjyqësore, dhe UNMIK-u do të aluaj rolin e fasilitorit. Dhe më thënë, tribunali merë vendim? Është deklarata Carla Del Pontes, dhe më thënë, po folim për shtator të vitit 1999, dhe kjo ka lëzën sa prioritet ka qenë qështja jetimit e krimeve të luftës në Kosovë, përshka këse prej qërshorit 1999, kur ka ndodhë zbarkimi i parë i autoriteteve
prokuroriale të Tribunalit Hagës në Kosovë, me njëherën shtator e kemi pozicionin që unë miku duhet të prioritizoj çështjet e krimeve të luftës. Dhe tash, këtu janë disa elemente me rëndësi. E para është që unë miku në fillimisht nuk ka pas infrastrukturë ligjore për hetim të krimeve të luftës, ndonëse ka pas prioritet. Kjo ka qenë e deklarume si prioritet edhe në raportimet që në bo sekretarit të general në OKB, ku konsideru që adresimi krimeve të luftës mbet një për prioriteteve emergjente në situatën e Kosovë, për kundër krejt sfidave tjera. Dhe munges të infrastrukturës ligjore dhe një plani konkret, kanë qenë disa skenare që është duhet muhetu krimet e luftës në Kosovë. Ka qenë plani për gjykatën për krime etnike në Kosovë, një plan i cili nuk u realizu për shkak të tri arsyeve kryesore, deficiteve financiare, mungesës mbështetjes prej faktorit amerikan dhe vlerësimit ndërkombëtar për anshmërinë e mundshme dhe mungesën e profesionalizmit të gjyqtarëve kosovar. Kjo është epizoda e mbyllur e gjykatës të mundshme për krime etnike në Kosovë. Çka ka ndodhë? Ka ndodhë adresimi i krimeve të luftës në kuadër të dhomave të UNMIK-ut. Por fillimisht nuk ka qenë i ndërkombëtarizuar. Prej nëntorit vitit 1999, derin mes vitit 2000, plët gjyqtar kosovar të zgjedhur atë kohë në përmes procedurave të sistemit, në përmes sistemit të emergjencave që ka qenë për themeljem të institucioneve drejtësis, vendimet, janë marrë 21 vendime, prej nëntorit, deri dikun mes vitit 2000, po të cilat përveç që janë refuzu prej apelit ndërkombëtar, dhe pi niveleve tjera gjyqësorit janë kontestu në baza profesionale. Për shembull, aty akuzohet, është një rast ku akuzohet një personalitet i mitur për gjenocid, që tregon shumë çka për nivelin e profesionalizmit aty në vendimeve dhe kjo është çështje që u adresu në kuadër të UNMIK-ut që në vend tendencave për instalim të drejtësisë ka pas një tendencë për revansh etnik. Dhe ndritën e këtyre zhvillimeve mandej ka ndodhur miratimi i rregullorës fillimisht ka qenë e vlefshme veç për Mitrovicë, por e marrën prej përfaqësuesit special përfaqësuesit special të sekretarit përgjithshëm në Kosovë. Mandej është marrë rregulloria 2064, e cila po nuk është hakeru ka marrë vendim që panelet tjenë me shumicë ndërkombëtare, po të njëjtën kohë për shkak se UNMIK-u përfaqësuesi special ka pas autoritet ekzekutiv, legjislativ dhe gjyqësor, ai ka pas mundësi që të shkarkoj ose të emëroj se cilin gjyqtar në kuadër domethënë të sistemit drejtësisë në Kosovë. Në këtë mënyrë këtu ka ekzistuar një asimetri dy fesht. Jo vetëm që shqiptarët kanë bet pakic në kuadër të proceseve gjyqësore, por të njëjtën kohë edhe mundësia ka qenë gjithherë që të ketë ndërhyrje prej përfaqësuesit special. Prej vitit 2000 deri në vitin 2007, UNMIK-u do të thonë janë kompletuar rreth 40 raste të krimeve të luftës, dhe ka pas një rëmje dinamikës prej vitit 2003. Ke evidenca ku janë ato raste? Absolutisht. Por çështja, problemi i parë në identifikim të evidencave është që vendimet UNMIK-u nuk i ka bërë publike vendimet gjyqësore. Dhe kjo është një shqetësim që e ngrit edhe Amnesty International, për shembull, për shkak se aludimet për abuzimet mundshme për keqpërdorime politike dhe po ashtu për efektin social të këtyre vendimeve që të krijojnë perceptimin çka po ndodh me krimet e luftës në Kosovë, domethënë ka qenë tepër problematik për faktin që UNMIK-u nuk ka qenë transparent. Supozohet që kanë qenë rreth 40 raste të kryme prej UNMIK-ut në Kosovë, përse vendimi mund të ka margjin të lëvizshmërisë. Çka ka ndodhur, UNMIK-u i ka prej vitit shefi i hetimeve kriminale në UNMIK, në vitin 2006, deklaron që do të ketë një zhvendosje përfundimtare të dosjeve të krimeve të luftës nga UNMIK-u tek EULEG, do të thonë te misioni evropian, mas përcaktimit të statusit, ai nuk e thot tekstualisht kështu, por le të nënkuptohet, dhe 1187 dosje për krime lufte. 1187. Po, disa thonë 2000, do të thonë është çështje e variimit për shkak se dosjet kanë të problemi kryesor në numrin tyre, është dosjet kanë pas tepër shumë probleme teknike. Për shembull, për një afer në Ferizaj ku kanë qenë 70 figurat e involvume, janë 70 dosje, në fakt është për një rast, për 70 personalitete. Dhe kjo është arsyeja pse UNMIK-u, domethënë, pse ULEG-si mbrana 6 muajve
ka mujtë mi neutralizu rrëth 500 e diçka dosje me njëherë në trajtimin e parë. Do të thonë ka eliminu. Absolutisht, po kjo të regon për cilësinë e vetë dosjeve. Do të thonë, kjo të regon që rekordi i krimeve të luftës, të cilin e ka bartu në miku të Oleksi, në fakt ka pas probleme procedurale, probleme në evidenca, dhe një problem tjetër që ka qenë që shumica e dëshmive që kanë qenë, nuk jonë kontë të kompletume, nuk jonë kontë nënshkrume, dhe ka pas probleme në identifikim dhe nxjetje të figurave të ne. Këto jënë qështje që adresohen në raportet ndërkombëtare. Kështu që, në sens, do me thonë, unë miku ka kryu edhe raste për krime luftë, do me thonë, ndaj sërbëve në Kosovë, po mandej sfida ka ratë Oleksi. Oleksi përfaqëson instancën e tretë, mi 15 raste për krime lufte, po te Oleksi tash ndodhë diçka tjetër. Për derisa unë miku ka qenë i fokusum, ekskluzivisht në figurat të nalta, në rastin e Lapit, figurat Dugagjinit, një rast tjetër në Drenic, cilët kanë qenë figura qëndrore të UÇK-s, në segmentin e sërbëve, nuk ka pas me unë mikun raste të mdhaja. Dhe me thonë, krejtësisht kanë qenë abuzime individuale kur kanë qenë hetimet e sërbëve. Dhe kjo tashtë e është qyshë ndodhë për mbysja e raportit, nëse në tribunalin e Hagës kanë egzistu tendencat për institucionalizim të përgjegjësis, ndërkohë hetim individual i kosovarve, është e vërtet që unë miku i ka adresu pandemat individuale për abuzus e pretenduar, por me gjithat këto kanë qenë figura me reputacion publik. E Oleksi po ashtu e vazhdon të njëjtin trend, rastet që i ngrit rreth 20 të sërbëve, po ashtu nuk kanë qenë figura me pesh për jashtoj 2 ose 3. Në anën tjetër, i ka prek figurat kapitale të UÇK-s prej nivelit më të lartë të hierarkisë dhe nuk pinumëroj të gjitha rastet këtu për shkak të limiteve kohore. E kemi tendencën, mandej zhvendosemi, instanca e katërt është gjykatat e Kosovës, më thonë segmenti domestik, po në Prokuroria Speciale e Kosovës e ka themelu zyrën për krime lufte, dhe prej vitit maj 2017 e kanë publiku raportin për krime lufte që ka ka ndodhë, ata e kanë, dëmë thonë, një nivel për 1500 dosje të cilat jënë zhvendosë prej unë mikut e tutje, prej e Oleksit e ta, por ka ndodhë vetëm një akt akuzë profilit nalt, dhe jënë vetëm dy prokuror special të angazhumën këtë qështje. Kjo të regon, kjo është një indikator edhe i mungesës të vullnetit politik, po edhe i deficitit të kapaciteteve profesionale të Kosovës në performancën kundër në adresim të krimeve të luftës. Rasti i pestë është në Serbi, dhe unë e menoj që kjo është te për me rëndësi mu adresu me një kontekst ma gjonë. Për shkak se Serbia, prej vitit, derim vitin 2003, në fakt tojnë të trajtu në kuadrë të ligjeve standarte, dhe tash në raportin e fundit që ka dalë në vitin 2017, për performancën e tyne, ne i kemi rrëth 13 raste të cilat kanë qenë për krimet e luftës në Kosovë. Dy prej tyne jënë të adresume në raport me Shqiptar, një prej Prizrenit dhe një prej Gjakovës, të cilët kanë qenë të arrestum, do me thonë, tu i kalu kufit, edhe të pak të njoni është arrestu, do me thonë, në kufi, në rrugën e ti për Malëzi, dhe logaritët si kurasti suksesit për krime lufte. Pjesa tjetër, përveç që është numër minor, krahasuar me numrin e abuzimeve që ka nëndodhë, është problematike edhe për njësër rast, për njësër faktorësh. Problemi është që prej vitit 2014 e tutje nuk ka pas hapje të rasteve të reja. Dhe rasti i fundit që ka kry, që është kry, ka qenë rasti i Ljubeniqit, dhe mandej është rihap për një person të denum në rastin e Ljubeniqit, që është supozu që ka qenë një involvum në masakrën e Qyshkut, dhe loga është, ka qenë që është një proces. Në trivit e fundit s'ka pas asë. Por me gjithat, kanë qenë nën procese në sirtar të cilat nuk jënë aktualizu. Për rastin e Savinovodës, për rastin e Pejës, për rastin e Vushtris, për rastin e Suharekës, për rastin e Izbicës, dhe më thonë një varg rasteve tjera, të Krushës të vogël, të cilat, dhe më thonë, kanë qenë të identifikumet pandehurit, por ende nuk është në procesim. Ky stagnim duhet mu analizu po ashtu në kuadër të tre faktorëve. Faktori i parë është që... Vetëm një problem e kemi. Na po flasim gati 12 minuta për gjykatën speciale, nëse mund është... Jo, epizode e parë, që ta shte po folja atëhere... Jo, desha, ajo që është me rëndësi është gjykata speciale, të dhomat e specializuara. Jo, që është esenciali me adresu shtë. Përshka këse Serbia, dhe me thonë problemin e parë që e kemi, është problemi që me kodin penal nuk e ka pas
deri në vitin 2006 nuk e kam pas parimin e komandës e përgjegjësisë në komandë të aplikueshëm në kod penal. Dhe problemi është që kjo ka kontribuar që të ketë vetëm raste individuale dhe destrukturalizim të përgjegjësisë. Por kjo nuk është thjesht faktor juridik që e ka pengu, unë mendoj që kjo paraqet në mungesë vullnetit politik pse ajo nuk ka ndodhur. Meqense kodi penal edhe para vitit 2006 ka përmbajtur normat mjaftueshme juridike që trajtohen krimet e luftës. Mungesa e raportimit, fakti që ushtarët kanë qenë të autorizuar mos mikry krimet në urdhër, posedimi mos raportimi i abuzimeve të luftës në rast të informacionit ushtarëve, parimi i omission, do të thonë kanë qenë një seri e normave juridike të cilat kanë mundsuar përsekutim në këtë drejtim. Faktori i dytë është i amendamenteve në kod penal që ndodhen në vitin 2016 në Serbi, ku Serbia në për të paraqitur kështu një profil demokratik, e ka një nënën kod penal që thot minimizimi i veprave për gjenocid, për krime lufte, për gjykatave në Serbi, ose prej gjykatës kriminale ndërkombëtare, është i dënueshëm 6-5 vjet. Çka është e rëndësishme të adresohet këtu, është fakti që këtu nuk përmenet as gjykata ndërkombëtare e drejtësisë, as tribunali i Hagës. Dhe kjo e jep Serbisë mundësinë që ta destrukturalizoj krimin, për shkak se e vetmja instancë ndërkombëtare që involvon ato sikur shtet në hetimet e krimeve të luftës, në fakt është tribunali i Hagës. Dhe kjo kallëzon me atitudën që ata e kanë në raport me drejtësinë tranzicionale. Dhe komponenta tjetër e cila është fokusi i tyre krejtësisht në profilet mesme, për shkak se profili më i lartë që u involvu ka qenë i Shkorpionave. Çështja tjetër është komandanti i Shkorpionave. Çështja tjetër është parimi juridikcionit universal, që gjykata Stokholmit e ka denu dikon me burg të përjetëshëm për rastin e qyshkut. Kështu që këtu i kemi 6 instancat cilat jenë marrë me krimet e kryera në teritorin e Kosovës. Ta është vendosemi të gjykata speciale. Jo, pyetja është konkrete të gjykata speciale. Kjo për me vendos kontekstin. Për me vendos kontekstin, pse dhomat e specializura dhe pyetja që zakonisht shtrohet këtu, akt akuza, që mund ngritin, a janë për shkak të raportit Dick Martit, apo janë për diçka për shkak të hetimeve që i kanë bënë gjatë kohës sa unë miku ka qenë. Saksisht që kjo është propio, për shkak se një argument që qarkullon në Kosovë është që fakt që gjykata ndërkombëtare është e domosdoshme, për shkak se drejtësia vendore ka dështu. Mendoj që kjo nuk qëndron dhe nuk është konsistente me vetë dokumentat e shpalosur që e kanë themeluar gjykatën speciale, për shkak se prej Carla Del Ponte, e cila thotë se ka pasur këtë çështje në hetime sa ka qenë prokurore për çështjet të cilat i ngrit Dick Marti, por që për shkaqe të mbrendshme ato hetimi i tyre është neutralizu, dhe prej Dick Martit, i cili tregon që edhe tribunali i Hagës, edhe UNMIK-u, po dhe disa faktorë tjerë ndërkombëtar kanë qenë në DNI për pandemat në fjalë, por sipas ti, drejtësia ndërkombëtare e ka prioritizuar stabilitetin mbi përkushtimin për drejtësinë. Kështu që kjo është komponenti i parë që me tona kompetencat ekzekutive, me krejt autoritetin e plot, me qarkullimin e pakurzumën në territorin e Kosovës, me informatat në dispozicion, kjo çështje nuk u adresu më herët. Dhe kjo, para s'gjithash, indikon një kolaps internal të drejtësisë tranzicionale në Kosovë. Kjo është çështja e parë. Çështja e dytë është që edhe ne, si kur shoqni, Kosova, dhe këto duhet të thonë hapun, nuk ka dëshmu vullnet dhe ka dishmëri, vizion edhe profesionalizëm në adresim të tyre. Kështu që kjo është kombinim i dy faktorëve. Problemi i dytë është që gjykata speciale, këtu diskutohet nëse është historikisht e drejtë ose e pa drejtë, por çështja është që ajo në esencë është e pa alternativë. Në momentin që është ngrit task forca, e cila ka konfirmuar vitin 2019 që pandemat e Dick Martit kanë një bazament, ndonëse jo për çështje të caktuame, Kosova nuk ka pas më kthem mrapa. Çështja është që e kemi pas alternativën me OKB, e cila kishme qenë skajshmërisht e kushtushme për Kosovën, dhe një lëvizje krejtësisht retrograde në raport me tendencën e Kosovës mu pavarësu për OKB-s për shkak problemeve që i ka pas me to, paktën që me marginalizu rolin e misioneve të OKB-s në Kosovë, edhe e ka pas alternativën e parë për me bo një gjykatë hibride, po e cila është tepër unike në vetën e vetë. Është unike për shkak se është krejtësisht ndërkombëtare në staf dhe në mekanizma, por i shfrytëzon ligjet e Kosovës. Dhe Kosova bëhet rasti i parë që në fakt i aplikohen dy gjykata
pa precedan hibride. E para është gjykata asimetrike të unmikut me autoritetin e përfaqësuesit special dhe me shumicën me autoritetin ekzekutiv të përfaqësuesit special dhe me shumicën ndërkombëtare mrena dhe e dyta krejtësisht me një strukturë dikotomike, me ligje vendore dhe me autoritet ndërkombëtar. Tash kjo është çështje është princip tjetër. Tash, për çështjet e dikmartit, problemi është që ligji që ka miratu Kosova, në fakt i jep juridiksion vetëm për krimet e luftës prej prillit deri prej janarit 98 deri në dhjetor 2000 për hetim të krimeve të luftës në kuadër të territorit të Kosovës. Çka janë gjetjet realisht në problemi më i madh është që shumica e pandemave të dikmartit lidhen me Shqipërinë. Me aktivitetet e kryme në teritorin e Shqipërisë. Dhe problemi është që edhe pse ligji në fillim e afirmon që në konsistencë të plot me përkushtimin e Kosovës për me hetu raportin në fjalë edhe gjetjet e task forces, në fakt problemi është që ka një zhvendosje të mrenshme në legjë, me qenë se fokusi ultimativ është në zhvillimet në Kosovë. Dhe kjo lidhet me faktin që edhe vetë Clint Williamsoni në fund në raport vetë tregon që nuk është thjesht çështja e trafikimit të organeve, meqense evidenca për të proceduar në adrejtim është tepër minore, nuk thotë që është inekzistente, por folët më shumë për abuzime të natyrave tjera të cilat kanë ndodhur gjatë luftës dhe të cilat janë po ashtu të shpalosura në raportin e Human Rights Watch, që lidhen kryesisht me disa abuzime të supozuara të UÇK-s kryesisht në periudhën e vitit 1998. Çështja është, domethënë, te abuzimi, te fyrja e principeve të Konventës së Gjenevës dhe Në region? Kryesisht. Tash, për shkak se unë po tentoj vazhdimisht dhe të mos jem tepër konkret, me qenë se po duhet të konkretizoj. Jo, po çështja është që të jem, kështu, që të jem korrekt. Nuk ka region të specifikum, domethënë, po folët është qajo epizode dhe një pjesë e epizodës vitit 1999, por ka dhe abuzime të identifikume të mas luftës në zhdukjen e një rreth 400 sërbëve dhe pjestarve tjerë të komuniteteve etnike në Kosovë, edhe po ashtu me një pjesë, dhe me thonë, që abuzot me konsiderohen që ka pas abuzime me struktura shqiptare të cilët janë konsideru tradhtar politik. Kështu që kjo, domethënë, është aludimi në përgjithësi, dhe është tepër zor me lokalizu përgjithësinë, me qenë se trajektoria e aludimeve është pak e përgjithshme, por se ekzistojnë gjurmët e referencave për hetim prej epizodave të abuzimeve në 1998 për Konventa të Gjenevës, deri në dhjetor të vitit 2000. Po flas për shkak se këto detale krejtësisht teknikisht do t'i shpalosim raportin që vjen në vijim. Kështu që kjo është problemi i parë. Sa i përket implikimeve, un po fokusohem ekskluzivisht. Jo, gjykata speciale me kaq e përfundojmë për arsye se na i mori 30 minuta. Okej. Okay, kemi kështu vazhdojmë. Kemi edhe pse është tem ndoshta më e rëndësishme për momentin, për drejtsinë tranzicionale, me siguri do të folni kur e mani edhe Trezën ose kur do mat. Kur është gati? Besoj që është çështje brenda 2 javësh, po çështja është që, domethënë, bëjmë një presion kohor, me qenë se unë po flas me komoditet plot. Po. Edhe prandaj, domethënë, mundesh me kanalizu diskutimin në mënyrë që edhe unë të jem më produktiv, edhe që kohësisht jemi më eficient. Ne jemi, unë i kam një 17 pyetje, jemi te gati te pyetja e 5. Vazhdo. Edhe kemi tash para pak javësh Këshilli i Evropës ka publikuar strategjinë e zgjerimit. Jeni shumë familjar me këtë. Në shumë interpretime kritika është parë si konfirmimi disfata politike për Shqipërinë dhe Kosovën, veçanërisht në raport me Serbinë dhe Malin Azi. A pajtohesh me këtë? 3 minuta të lutem me përmbyll këtë temë. Jo, absolutisht. Problemi është që përkundër faktit që Evropa ka pas një cikël të brendshëm të krizave, prej recesionit ekonomik që ka prek veçanërisht Greqinë dhe Portugalinë, prej krizës migracionit, cili ka përbën një shqetësim veçantë për Gjermaninë, Holandën dhe Francën, prej ngjarjeve të Brexitit që ka ndodhur një vendim për largim një faktori bajagjet fuqishëm të Bashkimit Evropian i cili ka qenë në favor zgjerimit,
prej problemeve të sigurisë mrenshme, Evropa ka pas probleme fundamentale me orientimin e vetë. Lojmi mirë është që zgjerimi me të përkushtim formal. Po ky cikli i dinamika e integrimit është zvogluar ndjeshëm në dritën e këtyre zhvillimeve. Dhe raporti është eksplicit për te për indikativ në një fjallë, në një fjalli. Kur thotë që bashkimi evropian duhet të bëhet më i fuqishëm nga brenda, në mënyrë që të zgjerohet para se të jetë jashtë të zgjerohet nga jashtë. Kjo tregon që preokupimi me konsolidimin e brendshëm prevalon mbi mundësinë e zgjerimit të jashtëm. Dhe tash ne duhet të kemi parasysh një faktor, që procesi i zgjerimit para së gjithash është proces i vullnetit politik para se të jetë çështje e standardeve teknike. Nëse kemi parasysh përvojën me vendet e Evropës qendrore edhe lindore, prej vitit 1997 ka ekzistuar një platformë konsolidume, ku është konsideru instrument strategjik integrimi i këtyre vendeve. Po ashtu me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, programi i cilave prej afërsisht 0 milion në sponsorizim të demokracisë, është vendos në rreth 700 bilion në sponsorizim demokracisë në dritën e zhvillimeve pas luftës ftoft. Dhe fondet të cilat kanë ekzistu fare Sapordi dhe disa fonde tjera cilat e kanë mbështet procesin e integrimeve të Evropës qëndrore edhe Evropës lindore, në fakt kanë facilitu jashtëzakonisht shumë reformën e shpejt këtyre vendeve. Pra çështja ka qenë që ka ekzistuar vullneti politik i manifestuar me asistencë financiare në përmirësimin e performancave të këtyre vendeve. Nëse i lexojmë raportet e performancave të këtyre vendeve, edhe në fund viteve 1990, ne kemi më pa probleme me drejtat minoriteteve në Hungari, në Slovaki, në vende tjera, probleme me konkurrencë ekonomike dhe privatizim në Poloni, edhe defekte tjera strukturore të identifikuara në vendet e Evropës lindore. Por çështja është që prej nicesë në vitin 2000 e tutje, zgjerimi ka qenë proces i pakthyeshëm dhe ka qenë krejtësisht i prekshëm në horizontin politik. Pra çështja është që dhe kanë ekzistuar edhe disa faktorë tjerë strategjik, se jo rastisht e përmenda preokupimin me demokratizimin, për shkak se në agjendën 2000 konsiderohet që Bashkimi Evropian duhet luajë një rol esencial në demokratizimin e këtyre vendeve, për shkak se këto i kanë takuar bllokut sovjetik dhe tash ato duhet të integrohen. Plus, është konsideruar beneficial, dhe më thonë, me plët benefite financiare për faktin që e ka zgjeru nivelin e konsumatorve mrena bashkimit evropian në 500 milion. Kjo është komponenta e parë. Në rastin e Ballkanit, ne nuk e kemi as platformën konkrete financiare, as nivelin e njëjtë asistencës, po as nivelin e njëjtë vizionit politik. Dhe nëse vendet e Evropës lindore edhe qëndrore kanë qenë në pozicion të disavantazhum historik për shkak të komunizmit, por në pozicion të favorshëm politik për shkak të interesit të bashkimit evropian që zgjerohet me mbështetjen e Amerikës, vendet e Ballkanit Perëndimor vijnë nga një pozicion dyfish i disavantazhum historik, jo vetëm për shkak përvojës me epizodat komuniste, por për shkak edhe luftat etnike që kanë pasur tutje, por po ashtu edhe me një pozicion më të pafavorshëm politik për shkak se Ballkani për Evropa tashmë është në një pozicion jashtëzakonisht skeptik saj përket zgjerimit. Kjo mundet mu pa në dritën e tre faktorve. Faktori i parë është që Evropa është e qartë që duhet të imponoj një qëndrim vetë transformus të shteteve përkatëse të vendet e Ballkanit Perëndimor. Këto vendet duhet të demokratizohen, të zgjerojnë resurset e tyre, të rigjenerojnë resurset e tyre dhe kushtëzimi i bashkimit evropian duhet të jetë komplementar me demokratizimin e tyre. Kjo është e qartë dhe krejtësisht korrekte dhe vendet e Ballkanit Perëndimor duhet i marrin përgjegjësitë e adresuara. Komponenta e dytë është që bashkimi evropian tashmë është ka marrë mësime prej tolerancave paraprake që i ka pas në Evropën lindore. Edhe absolutisht. Dhe problemi për shembull me Rumaninë, ku kanë pas tolerancë në gjyqësor dhe tash ka rëmjet për probleme me pavarësinë e gjyqësorit atje, dhe ata janë të përkushtuar që të zgjedhin të gjitha kontestet bilaterale, problemet strukturore para se të integrohen, për shkak se janë të qartë që nuk importojnë më probleme brenda. Faktori i tretë është që Bashkimi Evropian kjo është përshtypja e faktorëve politik mrena, po e adresume edhe në komisionin, prej Komisionit Evropian, është që
japët përshtypja që Ballkani është më shumë problem se sa shansë për zhvillim. Dhe tash kthehemi te fakti. Mirë, jo, kthehemi te fakti, është disfat. A është për Shqipërinë dhe Kosovën? Është çështja e Kosovës është më problematike dhe këto është problemi i hierarkizimit. Ishi për Shqipërinë nuk është për shkak se Shqipëria e ka vetëm një sfidë imediate dhe që është hapja negociatave. Dhe kjo në farë mënyre konfirmohet në raportin e Komisionit të zgjerimit. Që bëhet në qershor, besoj. Hapja negociatave. Jo, të shohim, është çështja ne presim rekomandimin në prill fillimisht dhe mandej miratimin e shteteve përkatëse në tentativisht në qershor. Por që komisioni shfaq gatishmërinë vet që t'jap një rekomandim pozitiv për hapjen e negociatave me Shqipërinë. Kështu që në këtë kontekst, marrë në konsiderat sfidat e Shqipërisë ekzistuset, komisioni, raporti i zgjerimit komisionit nuk është drastik për Shqipërinë. Po ashtu duhet me tërheq vëmendjen edhe një sem, për shkak se komisioni e bën një farë kategorizimi të shteteve, Serbia dhe Mali i Zi në kategorinë e parë, gjashtëm të involvuar të integruara në horizontin 2025, Shqipëria dhe Maqedonia në kategorinë e dytë, Kosova dhe Bosna në kategorinë e tretë. Por nëse i shohim politikisht, nëse e lexojmë procesin, duhet me pas parasysh avantazhin e Shqipërisë karshi konkurrentëve tjerë politikë. Serbia ka problemin e Bosnës, e ka problemin e Kroacisë. Kjo problemi për shkak se raporti është i qartë, që jo konteste bilaterale. Të konteste bilaterale Serbia ka Kroacinë, Kosovën, Bosnë. E ka Kosovën specifikisht. Është performancë në drejtësi tranzicionale. Serbia, përkundër faktit që ka miratuar strategjinë për adresim të krimeve të luftës, e ka kapitullin 23, e cili është ngarkesë jashtëzakonisht e madhe e tyre. Dhe e ka një seri tjetër të reformave që e bëjnë horizonte procesin e integrimit të Serbisë tepër sfidues. Ajo figuron në rendin e parë për faktin që i ka negociatat e hapura, po përderisa Shqipëria, për shembull, figuron në rendin e dytë. Një cikël reformash teknike që i ka kry, janë diçka që si ka ndërmarrë rajoni hala. Vettingu, ndrejtësi, i inicum në Shqipëri, ka jap rezultate hala pa u bo funksional krejtësisht. Për shkak se 17 prokurorë, gjyqtarë gjykatës kushtetuese, autoritetet tjera të larta të gjyqësorit, i kanë jap dërheqje prej gjyqësorit, mënyrë që të mos bëhen subjekti vettingut. Rezultatet për mëse 50 autoritetet tjera gjyqësore, pritën tash në mars. Dhe kjo është një çështje që Serbia nuk e ka kry hala. Kështu që Shqipëria nuk ka konteste bilaterale, Shqipëria është për relativisht në pozicion solid në reformën në drejtësi, dhe e ka një problem tjetër, me ka një cikël problemesh me administratë publike, me faktorin ekonomik edhe me çështje tjera, cilat janë probleme teknike. Pra po duhet të thonë që përderisa Serbia është në pozicion të favorshëm politik, por ka tepër shumë sfida tutje, teknike, Shqipëria e ka sfidën që t'i hapë politikisht negociatat, por se në procesin teknik gjashtëm do t'jetë në pozicion të favorshëm. Mirë. Kështu që në këtë kuptim nuk është çështë drastike sa është paraqitur në opinion. Ka më shumë gjëra për të përmendur, po presioni po. Po hajde ta racionalizojmë tash. Jo, ta racionalizojmë për arsye se kemi 1 orë 20 minuta, kalun 1 orë nga intervista. Strategjia parashet agjendën për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Në ato që e përmendë, në këtë kuadër është duke përgatitur faza finale e dialogut. Ndonë se po përmendë edhe ideja mundësisë ndarjes Kosovës, cili është skenari me real, me i pranushëm për epilogun në raportet Kosovë-Serbi, nga leximi jytë që i kini bo këtyre raporteve dhe një interpretim politik. Çështja ndarjes Kosovës, në fakt, nuk është ma shumë çështje e presionit mediale dhe diskutimeve në prapaskena se sa që është një gjas konkrete. Unë nuk po hi në historikon qysh ka ardhurit e ideja e ndarjes Kosovës, por kjo është krejtësisht në shpërputhje me frekuencat e bashkësisë ndërkombëtare, Amerikës dhe Evropës, që është kategorikisht kundër rikonfigurimit të kufive në Ballkan, dhe na e kemi edhe një problem tjetër. Për teritorin që pa aludohet që duhet mu da, bashkësia ndërkombëtare ka mjaft përvojë me Mostarin, Belfastin, Bosnën, që mos me da Mitrovicën, që me ditë që divizioni fizik nuk kupton domosdoshmërisht stabilitet ndëretnik. Teknikisht sfida është tepër e madhe, plus llogarit këto
faktin që një ndarje e tillë do të prodhonë reaksion shumë serioz etnik edhe te faktorët të tjerë shqiptar. Kështu që para se të jetë një shans për me rikuperu, për me zgjidh përfundimisht problemin Kosovë-Serbi, kjo do të prodhon më shumë probleme dhe do të hap edhe më shumë çështje. Efekti zinxhiror i kësaj pune është diçka që bashkësia ndërkombëtare nuk e fut në ekuacion për me diskutuar këtë punë. Te sfida e normalizimit të marrëdhënieve, po kjo është çështje e dialogut, edhe do të ka shumë skenare që diskutohen, modeli i dy Gjermanive, modeli i Ukrainës dhe Belorusisë, më thonë ka tepër shumë skenare. Çështja është që normalizimi duhet të zgjidhë dy çështje. E para, rregullimin praktik të raporteve Kosovë-Serbi, edhe nëse nuk presupozohet njohja, mos njohja e Serbisë mos manifestohet drejt për drejtë në teren. Edhe çështja e dytë është që Kosovës t'i krijohet avantazhi edhe mundësia që të involvohet në mekanizma ndërkombëtar. Diçka e tillë është praktikisht është iniciuar prej Bashkimit Evropian për faktin që e kanë suspenduar drejtën e Serbisë që ta pengoj Kosovën në rrugtimin e saj evropian, por sfida është në ulsën OKB. Dhe tash po gjen modalitetet kreative që në kuadër të këtij precedenti. A ka ndonjë precedent dikun? A ka ndonjë rast i cili mund t'i ngjaj Kosovën? Rosti është për shembull Ukraina dhe Belorusia, prandaj i përmena kanë qenë me ulsën OKB edhe pse kanë më thon në episodën e Bashkimit Sovjetik përkundër faktit që kanë qenë në suverenitetin e tij nominal. Kështu që ne formula është që një formulë s'pa ku ekziston. Megjithatë, e përmendëm që s'ka ndarje të Kosovës, nuk bëhen precedente për atë arsye apo për këtë, por ka një ose një pjesë e partive politike këtu janë skeptik. Si që ndronë raporti Kosovë-Bosnia në këtë kontest, a ekziston rrezik i bosnizimit të Kosovës, për arsye se, megjithatë, nëse bëhen dialogu përfundon me paqe, këtu dialogu i mbrëmshëm do ta ketë problemin e idesë së bosnizimit të Kosovës. Te problemi bosnizimit natyrisht, paralelja me Bosnën është diçka që qarkullon në Kosovë më tepër, më shumë domethënë prodhon paranoj politike dhe rezerva në gjykim se sa që korrespondon me realitetin historik. Bosna është diçka tjetër, totalisht, dhe Kosova është diçka tjetër. Edhe këtë Atisari prej se ka marrë detyrën e parë në Beograd, që ka qenë ndërmjetësimi në atë kohë me trojkën Atisari që në Mirdin Talbot mas dështimit Rambujez dhe në finalizim të bombardime dhe krimit të anticipimit krimit rezolutës në 244, bënd qarë diçka, që nuk duhet përsëritet skenari i Bosnës në Kosovë. Dhe unë, për shkak se ka tepër shumë detale, këtu po bëhem maksimalisht i koncentruar që tregoj ku janë dallimet. Problemi i parë është që Bosna ka krejtësisht kompozicion tjetër etnik. Me cenzusin e 99-ës dhe tutje, atje kanë qenë rreth 30% serb, 40% bosnjak, 17% diçka kroat, 6% një ndeklaru jugoslav, cilët kryesisht kanë ardhur prej martesave të përbashkëta e kështu me radhë. Më thonë, kjo është problemi i parë. E dyta është problemi që dizajni institucional në Bosnë është krejtësisht tjetër. Prej bankës qendrore deri në presidencë, atje ka divizion paraprak ndër etnik. Në presidencë e kanë institucioni presidencës e ka përfaqësuesin kroat, bosnjak dhe serb. Në parlament ata kanë strukturë bikamerale, në gjykatë kushtetuese, po ashtu Republika Serbska i delegon autoritetet e veta në gjykatë kushtetuese federale. Absolutisht. Dhe çështja është me bankën. Kështu që në këtë kontekst, Kosova ka një dizajn tepër më fleksibel të garantimit të drejtave të minoriteteve. Në saktësisht në çfarë kuptimi? Ne kemi president të integrum, kemi një gjykatë kushtetuese ku ka përfaqësues serb, por të cilët zgjedhëm në kuadër të procedurave normale dhe nuk janë shumë është në kuranti i Kosovës nuk delegohen. Absolutisht, është një gjyqtar, më thon kanë votë rregullt, ju kanë jap dhëm e veçantë në gjykatën e apelit me marrëveshjet e fundit, por gjykata e apelit është gjykatë shkollës dytë dhe në rast procedimit në supreme ose në kushtetuese nuk ekziston më divizioni etnik. Edhe çështja është që Kosova e ka pengun kryesor me sërbskën, me 2/3 të mrena që ka kriju një problem të madhë, po asociacioni i komunave sërbe, edhe me kompetencat e ridefinume prej gjykatës, prej vendimit të gjykatës kushtetuse, nuk është formula e identike me Bosnën. Pra ndaj, për derisa ne duhet të kemi absolutisht në konsiderat rastin e Bosnës,
për të shmangur rrezikun nga çfarë do fragmentarizimi territorial ose krijimi të autoriteti paralel institucional në Kosovë, Bosna është rast historikisht shumë aj komplikum, me kompetenca tepër më të gjona etnike për mu konsideru rasti Bosnës. Edhe është diçka me rëndësi. Vetë Bashkimi Evropian mo nuk është interesum që ta reprodukoj epizodën e Bosnës, për shkak se edhe tendencat në Bosnë jënë të shku drejt centralizimit edhe drejt gjetjes një formule të rikthimit funksionalitetit shtetëror që konsiderohet para kusht për procedimin e tyre në integrime evropiane. Të tjerët nuk e din, po ti ke shkruar edhe për demokracitë multietnike, jo duke përgatitur një libër për nuk e di kur e ka dritën kjo libër, por për te këtyre konceptualizimeve teorike, sa mund të bashkëtojnë këto demokracinë e Ballkanit perëndimor veçanërisht në Kosovë dhe në Serbi, kur asë njëra palë nuk e pranon një shumicë që të sundoj tjetërën. Gjithmonë ka probleme. Demokracitë multietnike, a janë funksionale, sidomos në Balkan? Problemi demokracive... Ma, vetëm, tjesht decisiv këto. Decisiv, po përshmonge konceptin e demokracive multietnike, sepse shumë i gjona të implikohen problemet e demokracive konsensionale e tutje. Ne përvoja Balkanit regon që autonomit segmentale, në fakt, para se të kryojnë mekanizm të vetë prezervimit dhe të përfaqësimit politik, kryojnë po ashtu mekanizm të sabotimit dhe të polarizimit politik, dhe po ashtu e kemi komponentën tjetër që në kuadër të drejtave që të vetove, të minoriteteve, ekziston një problem shumë i madh edhe në Bosnë, edhe në Kosovë, që minoritetet që i gëzojnë këto drejta, nuk i shfrytëzojnë thjesht sikur mekanizëm mbrojtës, po shfaqin lojalitet etnik me shtetet përkatëse, për shembull në Kosovë raport me Serbinë, po edhe në Bosnë raport me Serbinë, kështu që ekziston gjithmonë gjasa që mekanizmat e sigurisë politikisht të kesh përdorur në Ballkan. Sfida është që të lëvizet tutje dhe të ridefinohet. Personalisht, konsideroj që marrëveshja e fundit për asociacionin ka qenë nuk është varianti më i favorshëm për Kosovën, por kjo duhet të interpretohet në terma realist dhe të asaj që Kosova ka mujtë me mërinë kuadrët negociatave dhe kushzimeve tjera tjashtme dhe stadit ku është, por nuk është as drastike sa është paracit prej faktorve kundërshtus dhe nuk është as pozitive sa u paracit pe apologjetve. Në vetë vete, ajo nuk përbën një ngarkes, një kapitullim esencial të sovranitetit të Kosovës. Kjo është çështja, sidomos mas modelimeve të gjykatës kushtetuese. Edhe tash të shohim në marrëveshjen e normalizimit, tendenca ka me qenë ka fuqizimi i komunitetit sërbë në Kosovë, po të njëjtën kohë edhe ka pranimi i institucioneve të Kosovës, në institucionet ndërkombëtare. Me një qasje pak më ndryshe se që ka qenë deri më tash. Mirë, ekziston një frikë gjend këtu, besoj që je marrë me çështjen edhe të raporteve Amerikë-Rusi, dhe njërë për faktorëve që konsiderohet me rëndësit përsaqme për rënjën e mbështetjes ndërkombëtare për Kosovën, është ndryshimi i raportit forcave midis Amerikës dhe Rusisë ndaj Ballkanit. Si pas bindjes tuaj, apo stagnon zhvillimi ynë për shkak se Amerika sotme nuk është Amerika e dy dekadave të mërshme, dhe si pasqyrohet gjendja aktuale e forcave dhe interesave ruse dhe amerikane në raport me Kosovë-Serbi, si mund të ndërhyjë Evropa në këtë betejë? Rusia po investon miliona euro në betejën mediale në Rusia Today dhe agjensinë e lajmeve Sputnik, e cila është gjithandej. Që kjo është një çështje tepër e komplikuar, po tash për shkak presionit kohor un po buam absolutisht i thjesht. Cili është faktori, roli i faktorit evropian në këtë mes? Çështja është që prej vitit 2010, kur 2011-2012, tendenca ka qenë me zhvendos Serbia në kundër përgjigje të vendimit gjykatës ndërkombëtare drejtësisë, ka dosht me riaktualizu me mbështetje të Serbisë çështjen e Kosovës edhe njëherë në OKB. Strategjia Amerikës ka qenë që çështja të bartet në strategjin e zgjerimit të bashkimit evropian dhe bashkimi evropian të shfrytëzojë mekanizmat e kushtzimit për ta zgjedhur çështjen. Kështu që politika Amerikë-Evropë në këtë rast është komplementare dhe çështja ka qenë që Evropa tjetë mbështetë se politi, Amerika ka qenë, faktorët Amerikanë kanë qenë praneshëm edhe në menirel të caktumë bisedime dhe ritash. Po Amerika e ka lujtë rolin e
mbështetjes maksimale të Bashkimit Evropian në rregullimin e raporteve Kosovë-Serbi. Kështu që Bashkimi Evropian në kit mes hyn sikur institucioni i pashmangshëm e me kapacitetet mjaftueshme të imponimit të solucioneve të veta me një situatë ku Amerika drejt për drejt, do të thonë, ka pas një zhvendosje të vëmendjes, ndonëse jo prej çështjes së Kosovës, do është indikative që domasi ka ardhur Trumpi përkundër shkurtesave të iniciuara të fondeve të mbështetjes të vendeve për zhvillim të vendeve, do të thonë, të cilat kanë qenë në fokusin e Amerikës, fondi i Kosovës nuk është prek. Kështu që në këtë kontekst Amerika luan rolin e vet. Roli i Rusisë, edhe Serbia, në fakt, rolin me Rusi e ka maksimalizimin e bashkimeve, është marrëveshja e bashkëpunimeve, është marrëveshja e fundit Vučić Putin, do me thonë, edhe dhëtorit të vitit para prak, me edhe në nivel politik, edhe në nivel ekonomik, edhe në nivel ushtarak, por që është e qartë që, si pas vetë Vučićit, mo Rusia nuk përbën një alternativë reale në Balkan, për shkak se horizonti i vetëm imediat politik i Serbisë është integrimi evropian. Serbia ka një ambivalencë të madhe politike në raport me Rusinë dhe Bashkimin Evropian, por që administrativisht dhe politikisht e ka të pa alternativë integrimin në Evropë. Roli i Bashkimit Evropian do të jetë dhe sfida atyre dhe ata e bëjnë të qartë edhe në Komisioni Evropian, këto e bën të qartë në strategjitë zgjerimit. Për faktin që thotë që nuk duhet ketë ambivalenca asaj përket orientimeve evropiane dhe kjo do mbet një prej sfidave të Serbisë. Problemi i Rusisë është që përderisa Rusia nuk paraqet një alternativë reale konkurrente me Bashkimin Evropian në Ballkan, ajo megjithatë luan rolin e një spoiler, do me thonë duke shkaktu të vazhdimisht probleme që i konsumon energji diplomatike dhe i rrit çmimet e negociatave të veta politike. Specifikisht me ekseset e fundit Malzi, me ekseset edhe në Macedoni ka pas tendenca ngjajshme, edhe me rastin e Bosnës. Kështu që roli i Rusisë për deri sa është në manifestohet negativisht në dinamikat integrimeve, ai nuk paraqet një dilemë në raport me integrimin sikur tillë. Roli i Bashkimit Evropian është dhe shanca ideale është tash që të përdoren gjithë mekanizmat e kushëzimit, ata që në dispozicion në kuadër të mundësive realiste dhe të situatës dhënë, që kontesti Kosovë-Serbi, dhe me thonë, të përmbyllet në pak thyshëm dhe të mos gjeneroj efekte mirë, shtesë. Mirë, këtu faktë dhe këtë diskursi... Kjo është një problem a i komplikum, po... Po e seroj për asyse, po ndalim prap të kjo problematik. Kemë të folë për rolin ndërmjetësus të Bashkimit Evropian në këtë kontekst dhe kjo është esenca. Rolin ndërmjetësus i qkafit? Në Rusi, Amerikë, Kosovë, Serbi dhe cilë në thonë si qëndron Bashkimi Evropian në këtë konglomerat faktoresh. Mirë, atër po flasim edhe për në vëmësit e kësaj teme, bota post-amerikane, që është titulli i librit të Farid Zakarias, si skicon një bot ku Amerika nuk është më prisje e gjithë shkafit. Besoj që këto detaje i ketë lexuar, jo si rënje saj, por si fuqizim i të tjerve, dhe në një farë mënyre, ky konstrukt po bëhet i vërtet. Në anën tjetër, Amerika akuzohet shpesh se dominimin e ka të imponuar për mes fuqisë ushtarake, ekonomike dhe asaj mediale. Por nga ana tjetër edhe rivalja me madhe, Rusia, po synon të bëj beteja me po këto mjete. Sa është reale bota post-amerikane në gjendë? Ja, problemi është çka nënkuptoj me post-amerikanizëm. Për librit që ju referu të Farid Zakaris, ai shpërfaq një seri faktorë që indikojnë që Amerika nuk është më qendra e realitetit politik, ekonomik dhe global, si pas ti, edhe social. Si pas ti, këto e ka në fillim të librit, tash njeri më i pasur në botë është një Meksikan që i ka investimet më të mëdha dhe qarkullimin më të madh biznesit me Kinë. Migu 26 maj avancumi që qarkullon tashmë është produkt rus. Londra po bëhet një qendër në rritje financiare në botë. I kemi, do me thonë, zgjerimin e shteteve të lindjetve në lindjet mesme, si kur faktor të jash zakonshëm, do me thonë, në prodhim të në resurset energjisë, po ashtu Brazili është në këtë drejtim. Kështu që ai flet për një dispersim të vazhdushëm të kapaciteteve politike dhe ekonomike, të cilat
e kontestojnë një farë forme dominimin Amerikës. Këtu duhet jemi do me thonë qartë, unë nuk kom ko mi shpalios krejt detaljet, por po flasë për diçka. Këtu janë dy faktor të për transishëm. Faktori parë është mardhonja e shëbave me shtetet e caktume dhe sa këtu faktor janë konkurent me Amerikën. Prej Kinës, Japonis, Indis, Brazilit, edhe Rusis, po flasim, realisht kanë probleme te për matnoja strukturore së Amerika, nuk parasqesin një alternativ ideologjike në raport me to, pak të një ende mjaftushëm atraktive, edhe ende, du me thonë, në... Nuk ka kriju besim gjithë përfshirës. Po, këtu nuk duhet me harru edhe rolin e bashkimit evropian, për shambull, se edhe bashkimi evropian mirët një si prej forcave në zgjere me sipër, po kjo, tash varsisht sa kom... ko mi elaboru detalet pse këto nuk mund t'jenë konkurente me Amerikën, nuk po du me shpallos një fakt tjetër. Që Amerika ka me bashkimin evropian, për shambull, edhe tash që erdhë edhe mas lëvizjeve Trumpit, ka pas një strategji komplementare, për shkak se i ka fuqizu shtetet e Baltikut, në mënyrë edhe i ka rujt financat ushtarake për to, edhe në Poloni, për shambull, në mënyrë që të zhvilloj resurse të shtetet përkatëse, që politikën e testimit kufive të Rusis, shtetet e veçanta, kënë kapacitete optimale ta neutralizojnë. Kështu që ideja është që investimi i Amerikës në zgjerim të faktorve lokal, rajonal, në fakt nuk është në shpërputhje me preeminencën e saj politike. Më thonë, multipolariteti këtu është komplementar me preeminencën e Amerikës. Saj përket çështjeve tjera, më thonë, India ka probleme te për të mdoja prej nivelit enorm të analfabetizmit, konflikteve sektare, etnike, religioze, në shumë regione, tash nuk përmeni, problemit në politikë të jashtme, konteksteve të jashtme teritoriale, që atë e bojnë një shtet me fuqi në zhvillim, me shumë kapacitete, por një shtet i cili nuk ka politikë të jashtme globale ose një vizion për qeverisur botën. Njëti problem për shembull është me Japoninë, përkundër përparësive enorme edhe zhvillimeve enorme ekonomike, teknologjike, edhe rolit saj kapaciteteve ushtarake. Japonia rritet vetëm vertikalisht, por nuk shtrin një impakt horizontal në qeverisjen e botës. Në këtë kuptim, vetëm Rusia edhe Kina tash zvoni kanë signale të një edhe një vizion ideologjik për orientimin e botës dhe në këtë kuptim mundët më rikonceptu edhe konkurenca Amerikës, konkurenca ndaj Amerikës. Por ideja është që zhvillimi i këtyre shteteve që po ngriten nuk është ende në nivelin për t'i bërë një oponent globale Amerikës, dhe dy shpesh herë këto janë komplementare, këto zhvillime janë komplementare me vetë, do të thonë, funksionet vitale dhe projeksionet vitale politike të Amerikës. Dy temat që do t'i përfundojmë në 7 minuta 8, për arsye se një orë e gjysmë ka kalu nga intervista. Tema është populizmi dhe demokracia, që janë dy pyetje, tri, po mundohem, dhe pse jenë ekipin e Ramës, një filozof, i cili realisht është njeriu që o të dizajnon gjërat e cilat e bënë shoqërin të mendojnë ndryshe, dhe dikush ose njerëzit e cilat ju kanë pa për të madhe, pse je brandas një kornizës e një lideri. Por, kjo të letjet pytja para fundit ka bëj me populizmin dhe demokracin. Dhe populizmi është një prej temave aktuale sot. Cilët janë faktorë që kanë kontribuar në zhvillimin të zhvillim populizmit në nivel global dhe qëfar implikimesh ka për demokracin. Dhe në këtë kontekst, kur e shpjegon këtë, si e vlerëson njërën e funksionimit partive politike në Balkan dhe sa konsiderohen dhe sa konsiderojnë se janë faktorë demokratizus të parti politike. Edhe në fund, nëse ke, që do tjetë pytja fundit, demokracia sot, cila është perspektiva, që është teme jo të janë preferuar. Po i kemi vesh 7 minuta, kështu që une po përgjigjna në qështje, dhe me thonë që pi konsideroj prioritet. Populizmin dhe demokracin ma thut tash. Te problemi i lëvizjeve populiste, do me thonë, po fokusohem ekskluzivisht në Evropë, do me thonë, pishmangi referenca tjera,
Problemi kryesor është, më thonë, që lëvizjet populiste në Greqi prej pasokit demokracisë prej viteve 74 dhe deri te Siriza ose Fidesi në Hungari ose Fronti Nacional në Francë, kryesisht konsiderohen që kanë lindur për si rezistencë e gjërë sociale kundër disfunksionalitetit mekanizmave reprezentativ. Problemi i madhë është që dhe më thonë këto indikojnë simptoma të disfunksionalitetit të institucioneve demokratike. Dilema e madhe është sa këto mekanizma i kontribuojnë rikuperimit të demokracisë. Dhe rëndom, këto vlen të, në këtë kontekst të vlen të theksohen katër specifika kryesore. Problemi i parë është që këta populizma në shumicën e rasteve janë ekskluziv. Prej partisë të Lirisë në Hollandë, Herderis që ka qenë në Austri, Le Penin në Francë, Fidesin në Hungari, këta të gjithë, përjashtu Greqia tash është pak më e komplikume, por do të thonë që këta janë të prirur ka ekskluziviteti politik dhe një konceptim tepër nacional politik i nocionit të popullit. Kjo është problemi i parë, dhe në këtë kuptim nocioni i inkluzivitetit liberal është në shpërputhje me këtë tendencë. Problemi i dytë është që këto lëvizje, kjo në Evropë është ma pak e theksume, po kjo është ma e theksume në Amerikën Latine, për kundër faktit që kanë prirje horizontale të organizimit dhe të funksionit, të komunikimit politik, me gjithë thatë jënë tepër të qëndërzume edhe prodhojnë një manifestim, një imponim vertikal politik. Dhe kjo për shambull në rastin e populizmave në Evropë, ku mujna me konsideru, është për shambull vret në rastin e Turqisë, që më thonë është për kunder diskursit horizontal, me gjithat eksiston një prirje imanente autoritare. Komponentën e tretë e kemi faktin që këta populizma shpesh herë më shumë se so programatik dhe politik, këta janë retorik, dhe kjo për shambull vrehet epizoda ma e njohër e kësaj punës që përkundër për shambull që pasoki ka qenë prej lëvizjeve cilat jënë konsideru të majta, ajo vazhdimisht ka pas në përdorim të sentimenteve ortodokse të konfliktit Maqedoni edhe konfliktin me Turqi për mi mobilizu resurset populore të gjera greke. Në përgjithsi, dhe këtu po jem te për i shkurt, konsidero, do me thonë, njërë zakonisht problem, fakti që këto populizma jënë efektiv në mobilizim të masave për shkak të atrakcionit të në retorik, për në qeverisje nuk kam prodhu alternativa programatike dhe të mirë funksionale. A vlen kjo dhe për Balkanin? Komponenta e fundit është tendenca e të në homogenizuse. Të e projektu vetën sikur instanca ultimative të interpretimit final të interesave të popullit, ato kanë prirje me homogenizu sferën publike. Këtu vetëm do me thonë për përmendi rastin e Fidesit në Hungari, edhe Jobiku është në frekuencat në gjajshme, po do me thonë në kitë kontekst, për kundër faktit që ato shpërfaqen simptomat të disfunksionalitetit të demokracive, kontributit të në rikuperim të rendit demokratik është esencialisht i kufizum. Kjo është problemi, u fokusova ekskluzivisht në rastet Balkanit, në rastet Evropës. Në rastet tjera është pak maj komplikun kjo punë. Soj përket sfidave politike, partive politike në Balkan, une po fokusohem ekskluzivisht në Kosovë, po kjo edhe përgjithsisht vlenë, jënë tri sfida elementare, është ndryshimi i gjeneratave politike, ndryshimi i mindsetit politik, është demokratizimi i tyne i brendshëm, edhe ndryshimi atitudave në raport me historinë dhe autoritetet e brendshme politike, dhe e treta është profilizimi ideologjik. Këto konsiderohen tash në kuadrët limiteve të kohës një mund konsiderohen prej sfidave imediate në rikonceptim partive. Përpse jënë pjesë e ekipit e Diramës dhe pse ju kom bashkë në gjithë asoj? Jo, tash me gjitha të ta konkretizoj se une i bëna disa pytje pse e vërtet pjesë e ekipit të Diramës, qëfar të shtyrit i bashkohësh ati ekipi, sa mund të përshtatit një filozof me problemet e përditshmërisë politike. Po, sështë që është je filozof, fakt, një autor amerikan e ka një sentencë, thot, përderi sa ne u dheqime departamentet e fakultetit, thot, njështë e zakonëshëm, matë zakonëshëm të këti veni, prej instancave të biznesit,
dhe grupeve tjera të interesit që verisin me shtetin. Sfida, thot është, që diskursin ton spekulativ ta përkthejmë në ndërmarrje konkrete dhe të prekshme politike. Unë, përveç si, si filozof, kam edhe background në juridik dhe në shkenca politike, kështu që në kitë kuptim, diapazoni jam teorik, mundët letësisht të situohet në angazhim konkret politik. Jënë tri arsye kryesore, pse unë jëmë pjesë e skuadrës të Edi Ramës, e para është personali. Vetëm të themi që kusë të edhe njerë, që Gent Cakaj është emëruar, këshiltar, diplomatik i Edi Ramës, dhe është një prej njerëzve më të afërt tij. Çështja është që e para është përvoja e krijuar në Evropë tash 5 vite, edhe edukimi i realizuar atje, të mos konsiderohet mbetet një epizode izolume dhe vetë mjaftushme individuale, po të zhvillohet ndërlidhurazi me vendin e origjinës dhe me në këtë kuptim unë e kom gjesti i Ramës edhe për akomodim të autoriteteve të kualifikume prej Kosovës në qeveri atje, është ma shumë se simbolik. Ai ka dëshmu një vullnet për akomodim të strukturave profesionale në ekipin e tij edhe në adresim të çështjeve kryesore qeverise. Kështu që në këtë kuptim, unë kom parë një mundësi që përvojën ambicjet e përderisë profilin tem akademik dhe politik që kom kriju në Evropë të ndërlidhe dhe me interesin tem permanent që ka qenë për zhvillimin në Kosovë dhe në Shqipëri. E dyta është politike, unë këtu kësha pas qef me elaboru ma gatë, po për shkak presionit kohor, prap do t'jemi kufizum, është që me qeverisjen e Edi Ramës, Shqipëria, ju është nënshtru një reforme radikale politike, për kundër kritikave, unë nuk kam tash kohë këtu mi shpalos këtë faktet, por tash e tutje do t'jem pjesë e debateve publike dhe do të balafaqohemi edhe me këto. Ke premtu se do të shkruash? Unë absolutisht dhe unë jam aty për t'jap kontributin për një projekt cilin kom pas konsiderat veçant qysh nga fillimi, dhe arsyeja tretë është perspektive në komunikimin personal që kemi pas me kryeministrin në Roma, ne jemi dakordu që të bashkëpunojmë në çështje të integrimeve, diplomacisë dhe politikave të jashtme, dhe ai ka qenë jashtëzakonisht i hapur në bashkëpunim dhe ne kemi pas një gjuhë, kemi gjetë një gjuhë të jashtëzakonshme bashkëpunimi dhe për projektin që kemi identifikuar për të ardhmen, po ashtu, domethënë ka qenë jashtëzakonisht i vlefshëm, qoftë në përmbushje të ndërsjellë profesionale, qoftë do me thonë në kontributin tonë për Shqipërinë për gjithësi. Për shkak se kontributi për integrimet evropiane nuk është çështje e thjesht e polarizimeve pozit-opozit, por është diçka që i transcendon ato dhe i kontribon historisë me një moment kardinal historik si që është tash. Kështu që në sens, do me thonë, janë këto tri nivellet cilat kanë diktu vendimin tëmë që të bëjmë pjesë e skuadrës kryeministrit Rama. Atëherë, në këtë kontekst, du të bëj pyetjen time të fundit, që e kam domosdoshme ta them, ta diskutoj çështjen e komit kosovar dhe shqiptar, për arsye se pyetja do të ishte realisht pse si në Kosovë po shkon në Shqipëri, për me qenë se fole për kthimin në origjinë dhe realisht në ndimin që do të jap vendit ku ke lindur, si person me dy shtetësi dhe njësi teorive të nacionalizmit, cila mund të jetë korniza teorike për debatin mbi mundësinë e krijimit dhe ekzistimit komit kosovar. Kjo... Dhe këtë në fund, po... pastaj kjo në rrugtimin që ke zgjedhur do të kesh shumë sfida dhe do të edhe për diskursin që përdorës sonde do të shëndrohesh në objekt sulmeve shpeshherë të pamoralshme dhe të pabazuara siç e patë mas opinionit. E para, dhe më thonë, për qështjën e kombit kosovare dhe shqiptar, kjo është një qështje që kërkon një elaborim te për të gjerë kështu historik dhe politik. Unë pireferohëm punës që ka kryu një studius kosovar, i cili ligjeron Universitetin e Edimburgut. Apo? Gzim Krasnici. Gzim Krasnici, po. I cili është mësusi im më i madhë mes miqve dhe miku im më i madhë mes shokve. Teza e ti është kjo. Duke ju referu, dhe me thonë, një studimi të për gjonë empirik që ka bëhaj për rastin e Irlandave, Rumanis, Moldavis dhe tjera, aj ka institu nocionin e kombit policentrik. Ideja në thelbë është kjo, për derisa teorit e nacionalizmit kryesisht fokusohen tek tendencat homogenizuse të nacionalizmit edhe kornizimit
homogenizus që ofron kombi, ai e zhvillon idenë që të i pas parasysh specifikat e diferencave institucionale të grupeve të ndryshme politike, rrethanshmërive specifike historike, në fakt mund të ketë një substrat kombëtar i cili manifestohet në forma të ndryshme politike dhe në intensitete të ndryshme të ndjenjave kombëtare. Kështu që ai nuk flet thjesht për kombin sikur një nocion i unifikum, por ka apliku konceptin e kombit policentrik, i cili është një koncept i papërdorur më herët në literaturën e nacionalizmit. Kjo është teza e gzimit. Absolutisht, dhe kjo vjen si pjesë e një libri në fund vitit 2018, vitit 2019, në fillim vitit 2019, në ashtat që botohet me Ashgate, dhe ideja është që nuk është thjesht pozicionimi kosovar ose shqiptar, është çështje e manifestimit policentrik të njëjtit substrat kulturor. Thjesht për shkak të segmentimeve të ndryshme institucionale, manifestimi i ndjenjave kombëtare mund të merr trajta të ndryshme. Kjo është sa i përket kombit kosovar, do të kisha pas shumë çështje të elaboroj më gjatë në këtë temë, por me kaq për përmbylli, ndërkat sa i përket sulmeve unë jam absolutisht komod me të gjithë. Tash po kursejem prej fjalëve të mëdha, por unë nuk jam këtë rrugëtim që të frigohem prej sfidave, por të ballafaqohem me to. Nuk kërkosh këto zhvilloni kulturë destruktive në Kosovë prej autoriteteve të caktuara që fjalën tradhtar, spion, kriminal e përdorin më shpesh se sa fjalën i dashur e dashur, zoj zotri, mirënjohje dhe respekt, edhe unë nuk jam këto për mjë në nështru presionit kësaj kulture, as agendave virtual, as presioneve caktume politike, që kam vendos oponentave politik t'jau konsumojnë kështu kreditat personal, si kur top thot në pakman. Unë jam këto që t'jem para sfidave, unë e di që kjo është një rrugëtim me shumë sfida, do të jem maksimalisht vetë kritik në raport me veprimet e mia, po edhe absolutisht konsistent dhe rezistent ndaj çfarë do presioni publik. Jam absolutisht i bindur që punën që e bëj është e bazuar me motivet më të qiltërta sociale edhe me një përkushtim shumë të madh profesional. Mund vjen keq nëse për shkak të konfiguracionit të misionit sot debati nuk i përmbushi pritjet e publikut, por unë jam në këtë skenë që të qëndroj më gjatë dhe në ballafaqimet të mbiem besoj që do të jem më i mirë. Për mua është esenciale që çdo ditë që kalon të numëroj rezultatet e punës time dhe të mos konsumohet entuziazmi im i përparimit të vazhdueshëm. Nëse kjo është era parë që jeni në një studio, nuk e bëra asnjë shkrim, po shpresoj që tash tutje nuk do të jesh vetëm me mua, do të jesh edhe në ballafaqim me tjerë dhe natyrisht edhe shkrimet të cilat do të lënë shenjë tash e tute, për arsyse... Absolutisht, kë promovim, në fakt, kë emision, tash është më vetëm signal i parë që në do t'jem pjesë aktive jetës publike, në dispozicion të debateve të vazhdushme, të shkrimeve dhe të përgjigjeve të menihershme për rastet kur ka nevoj. Për kjo nuk do të thëtë që do t'jem në përgjigje të gjdo dytit personalitet që menon që ka autoritet politik në Kosovë. Dhe ti mendon që atë personalitetet publike që janë në Kosovë realisht kanë konsumu ato fjalë të rënda, po jo edhe esencën e diskursit që duhet ta ketë ky vend? Unë tash nuk po flas për esencën e diskursit, me qenë se ato duhet ta shpalosim dhe ta mbështetim me diskursin ton, që duhet ta bëjmë në vijim, por çështja është që presionet publike në këtë vend njerëz mujnë me jetu me kauzat e tyre sociale, pa u konë subjekt i linqit, i presionit enorm dhe nuk ka nevoj të modifikojnë atitudat e ty në politike në bazë presioneve të jashtme. Kjo është ideja, unë jëmë këtu që t'jem aj që jëmë komod me bindjet e mija dhe do t'jem duke i manifestuar ato në vazhdimësi. Këti Gjenc, falimderit shumë, ma shumë do të shojmë Tiranën në Prishtinë, por besoj që... Në qarkullim të vazhdushëm, me interes për zhvillimin në Kosovë, Shqipëri dhe Rajan. Gjenc, falimderit shumë. Falimderit shumë, gjithashtu falimderit për mundësinë të dhënë.